Bijat i dua, i respektoj deri dikon. Ama fmijt e bijav, o ma të përgast, e ma të flliq s'ka. Edhe ato si të vinë nënat e veta i shlirojnë lerë, s'bojnë men që kanë fëmijë, hiç s'i kqyrin. Po edhe naj ditë se ty be s'ti kum duru. Motrat e mia, ju du shumë. Hajde, hajde apet, mas 2-3 ditë se i na knaq mua. Dylni, dylni. Shumë fëmijë të flliqt, fëmijë të përgast të bija. Shpinë për mësë e pasan këthy. Edhe mirë e ka Makbulja, edhe ta i vllavi do të me shku najherë. E ti që mu më dujnë ma shumë, ama. Do të me shku edhe ta i pak, ta i gryja vetë e hop gryën, shumë e hop gryën. E këta e kanë gjithë të urt Makbulën e. Kaltrina e mirë, shka vone? Makbulja, a hes do ma ik për menës, a? Po kur s'të hejku ty pi menës, pse më më hejk mua? A zemra Makbule se shu, që në klasë kom pas kur gjo ma shumë Makbule. Më fuli, i fuli, a kur gjo? Valla ha që po dhone kam shok, i fula je mirë qyshi, ama ju sikur te jo gjë me mjëros njerit, kive të qafe të puth. Makbule. Që fe drejtova shpinë. Mashallah, e zuja i Makbule. Qa je ke ishi jem? Po s'vaj ke nërsi mage, do të keme thonë shu që në klasë. A, vakt, vakt. Sa kune kum kalu me thonë. Boll e mirë ish bo.